Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se Serbia është zëri i Rusisë, ndërsa Kosova është suksesi i NATO-s. Kryeministri Kurti në një intervistë për mediumin polak Polsat ka folur për kërcënimin ndaj Kosovës. Serbia është si të thuar zëri i Rusisë, tha Matej Ai. Kurti shtoi gjithashtu se Kosova është një suksesi i NATO-s në cilën Polonia ka luajtur një rol të rëndësishëm. Ne jemi kampion në Ballkanë, ka deklaruar Matej Kurti. Kryeministri Kurti foli gjithashtu për rrugën e Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Gazetarët e portalit të Bruxell Politico dorëshën vëmendje për sekretin që po fshihen nga qytetarët e Serbisë, sepse në një pjesë opinionit fërvor flitet Aleksandar Vučić, modesti që gëzon luks të paimagjinueshëm për shumicën e qytetarëve. Për korrupsion kanë lënë të kuptohet edhe gazetarët e Politico shkruan Nova RS. Ata thonë se pas një bisede një orëshe, Vučić i ka ftuar në restorantin Salon 1905, i cili shpesh pretendoi se është më i shtrenjtë në Beograd. Ai ishte Vučić një njohës i verës degustator, i hetur në qendrën një nga restorantet e tij të preferuar të vendosura në një kooperativ të veçantë të Beogradit. Apo ky Vučić një shashist i tillë, i cili her pas here është i frustruar nga shkrimet e Politico për mbretërimin e tij, por përpiqet të na zbuz. Pyesin më tej gazetarët e portalit Politico.